Një qytet me mbi 250.000 banor tashmë shëndruar në Gërmada. Qyteti Turqis, Adıyaman, është vendi ku edhe ndodhen në pjestarët e njësisë zjarfikësve të Tetovës, së bashku me pjestarët e drejtorisë për mbrojtje dhe shpëtim. Televizioni Koha ka vendosur kontakt me komandantin e njësisë zjarfikësve të Tetovës, Avni Ameti, i cili mbrëm ka arritur në këtë qytet në kufirin me Sirin. Ai thotë se gjendja është shumë e rëndë katastrofale. Kan arritur që të shpëtojnë 3 persona nga një ndërtesë, kurse dyshohet se në rënoja janë rreth 97 persona. Për momentin jemi në Adıyaman, qytet në kufi me Sirin. Qyteti është i gjithë në rënoja, siç e shihni mbas meje. Tu jemi të stacionuar në zjarfikësit e Tetovës, nën zjarfikësit e Tetovës dhe drejtoria për mbrojtje dhe shpëtim. Gjithashtu, vlen të theksohet se nga ndërtesa janë të shpëtuar për afërsisht 3 persona, edhe për 97 bëjmë kërkimet tash. Nuk kemi dhe një informacion më të sakt, më të detajuar, mirë po thekson, desha të theksoj se ne dhe bëjmë përpjekje tona për çdo jetë njeri ju këtu në këtë ndërtes të cilën jemi caktuar të punojmë. Zjarfikësi thonë se kanë mjetet të mjaftueshme për të intervenuar dhe janë të aftësuar për këso raste. Por gjendje përgjishme është e rëndë dhe familjarët janë në pritje që ndoshta ndonjë afër mi tyre kanë mbetur gjallë në rënoja. Gjendja e përgjithshme jashtë këtij objekti dhe në gjithë qytetin është shumë e rëndë për arsye se familjarë presin që eventualisht të nxjerrin gjallë nga rënojat apo eventualisht kufomën. Kështu që është shumë gjendje e tensionuar e rëndë, po ne dhe bëjmë atë, dhe bëjmë të pamundurën që të mundohemi që të shpëtojmë jetë njëri. Ameti thekson se ekipet shpëtimtare janë pritur shumë mirë nga popullata atjeshme. Timi i cili është prej Tetove, janë të specializuar për në këtë drejtim, është e vështirë, kemi mjete të mjaftushme, mirë po është vështirë se i keri parasysh të është duhet pohën naso pjesë të cilët duhet futemi mrenda dhe të shpëtojmë eventualisht jetë njëri. Këtë jemi pritur shumë mirë, ne japin përkraje me gjithë shka që kanë mundësi, me mekanizëm, si që shifni edhe në basë, janë të aktivizuar gjitha mekanizmet edhe të shtetit edhe të popullatës këtu. Shqetësimi organizatave tani janë njerëzit e mbetur jashtë, sëmundje që mundi prekin apo mungese ujë të pishëm. Pa ujë, pa një streku të hymë, pa energji elektrika apo karburant. Organizata botërore e shëndetësisë nuk përjashton mundësinë që edhe njerëz të cilët i mbijetuan tërmeteve të humbin jetën tani. Sipas saj, ekziston rreziku i një katastrofe të dytë e cila të shkaktoi akoma edhe më shumë dëme se sa tërmeti fillestar. Shifrat rriten për çdo ditë më shumë, ku mediat raportojnë për mbi 16.000 njerëz të vdekur. Familjarët vazhdojnë të presin para godinave të shembura, brenda së cileve mbetën të ngujuar të afërmit e tyre. Sipas Agjencisë së Menaxhimit të Fatkeqësive, më shumë se 110.000 trupa të ekipeve të shpëtimit po marrin pjesë në operacionet për të shpëtuar sa më shumë jetë, dhe më shumë se 5.500 automjete janë dërguar në zonat e prekura nga tërmeti. Tërmeti që shkatroi mijëra ndërtesa në Turqi dhe Siri është një nga tërmetet më vdekjeprurëse në mbar botën në më shumë se një dekadë.